për shkak se ky është motori kërkimi dhe referohet mbi lajmet apo mbi publikimet, pra nuk është se ishte një anshmëri sikur se zoti Trump tha në rrjetet e tij shoqëror True Social. E qartë. Ndërkohë një detaj tjetër që vjen po me familjen e zotit Trump, është se Komiteti i Financave në Senatin e Shteteve të Bashkuara ka nisur ditën e mërkurë një hetim ndaj zyrtarëve në Shqipëri, por edhe në Serbi për disa investime të kompanisë Affinity Partner të dhëndit të zotit Trump Kushner, që do të bëjë investime të mëdha strategjike luksoze në zonën e Sazanit dhe Zvërnecit, por edhe në Serbi. Pse pikërisht në këtë moment vjen ky hetim i Senatit Amerikan për këtë familjar të afërm pra të zotit Trump, që do të bëjë investime në këto dy pika? Nuk e përjashtojmë dot mundësinë që këto hetime për të dy palët, pra si për djalin e presidentit Joe Biden, Hunter Biden, ashtu edhe për kandidatin Trump, të kenë një ngjyrim politik nga pas, por që është e pamundur të thuash që synimi ka qenë tërësisht politik për shkak të mekanizmave që vënë në loj vetë institucionet apo struktura si që është Senati, Kongresi, Komisioni. Ron Wyden, që është kryetari i Komitetit Senatit që po merret me Affinity, përmbledh tas të gjithë hetimin që doli, shpreh shqetësim të mundet që për shkak të këtyre bizneseve të Affinity-s dhe mos deklarimit të plotë të ardhurave apo se si janë munduar të justifikohen fondet e marra, dyshon pra shqetësimi është se qeverit partnere do të jenë më të pranishme me mundësinë për të ndikuar në familjen Trump. Pa dyshim nuk është fjala për të kandidatin nëse fiton ose Donald Trump, por ke familja Trump. Dhe pa dyshim kur themi familja Trump, nuk e përjashton dot kandidatin e mundshëm. Pra frika është shqetësimi i Ron Wydenit. Ishte që nëse këto para, këto investime që do të jenë siç thon vetë Affinity të fondit të saj të investimeve, 100% të huaja, a do të jenë më shumë ndikuese dhe sipas zotit Wyden, ato do të jenë ndikuese në familjen Trump. Pra që mund të ketë një pikë pyetje që qeverit e ndryshme mund të mbajnë zotin Trump, apo bizneset e lidhur me familjen e ti disi në thonjë zatë të lidhur. Ndërsa për në Serbi është vequar, është komentuar jo me në një zëtë mirë, fakti që në një vënd të bombarduar nga NATO do të ngrijet një muze, pra me këto investime, për të kujtuar viktimat e agresionit të NATO-s. Pra fjala agresionit të NATO-s kundër Jugosllavisë futet në këtë mos pajtim. Ndërkohë që Affinity ka deklaruar rreth 157 miliard dollar, pra që janë bërë kërkimet se ku kanë shkuar, si janë mbledhur, sa ka fondi saudit rreth 20% apo 80 miliard dollar, pra që bëhet fjalë se këto fonde a do të jenë të pavarura për të mos ndikuar, dhe me sa duket kjo nuk është gjetur e tillë nga komiteti, nga komisioni i ngritur, përderisa vetë Ron Wyden i thotë që mund të jenë qeverit e tjera, pra investuesit e tjerë, që të ushtrojnë ndikim të familja Trump gjithmonë në përmjet biznesit. Dhe Jon, shumë kënaqësi që të pata. Faleminderit, punë të marë.